Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët të nderuar teleshikues. Sot Tonight-in ne kemi spostuar vetëm jo fizikisht, por me çështjen që do diskutojmë në shtetin fqinj të Maqedonisë, ku shpeshherë janë të ngjashme tensionet politike, por në fillim të këtij muaji u ringjallën edhe tensionet etnike në protesta të shtetasve Maqedona, sipas asaj u pasuan edhe të shqiptarëve që jetojnë atje. Un kam të ftuar sot në fakt arsyen pse u bën këto protesta. Ministrin e Mbrojtjes, Talat Xhaferi. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët. Faleminderit që erdhët nga Shkupi sot për qenë drejt për drejti në këtë intervistë. Mirë se u gjetëm, ishte kënaqësi për mua. Ju ftoj fillimisht në ruajtjen e shikuesve të ndiqni me pak mënyrë telegrafike dhe disa pamje çfarë ndodhi në 1 dhe 2 mars në Shkup, dhe rikthehemi për të komentuar dhe për të folur gjëra gjatë për ish komandantin e UÇK-s, tashmë ministrin e mbrojtjes në Maqedoni. Dhe Xhaferi, emrimi juaj si ministër i mbrojtjes duke se shkaktoi këtë furtun tensioni. Si u ndjet ato ditë? Të them të drejtën, unë emocionalisht nuk jam marrë me tensionet që nga emrimi, nga pranim dorëzimi i detyrës, jam përkushtuar dhe përqendruar për kryerjen e obligimeve të marra në ministri për të mund të skenoj gjendjen në te dhe duke pas parasysh faktin që pasoj detyrën prej ish kolegu tim, po ashtu nga subjekti politik që i përkas dhe unë Fatmir Besimi, së do pak gjendjen në ministri e kam pas dhe e kam të njohur, për faktin që nuk është hera e parë që unë të jem në post drejtues në ministri si ministr tash, vite më parë, 2004-2006, kam ushtruar detyrën e zëvendës ministri të mbrojtjes, dhe para prakisht, deri në vitin 2001, kam qenë pjestar i armatës Republikës Maqedonisë, kështu që në çdo aspekt të njohurit e duhura për mënyrën e funksionimit dhe gjendjes brenda ministrisë dhe armatës e kam pas të njohur. Unë realisht kam pritur që të ketë mendime kundër dhe kundërshtime të caktuara për emrimin tim, por për kundrazi, për skaj gjithë mos pajtimeve të shprehura përmes protestave të palës Maqedonase ditëve të para, nga uratat përmes SMS-eve që kam marrë për qytetarëve shqiptarë veçanti, nuk kanë munguar dhe uratat nga qytetarë Maqedonas të cilët kanë pas mundësinë që të komunikojnë dhe të më prurojnë për atë detyrë. Kështu që në atë kuptim, në aspektin personal, dhe me thëmë nuk kanë pas shqetësim për çështjet që ndodhin, dhe unë nuk kam pranuar që të bëhem pjesë e gjithë asaj fushate për disa ditë me radhë, përderisa nuk ndodhi debati publik në Elsatem të Maqedonisë me mesmeje dhe iniciatorit të protestave, kryetarit të partisë Digniteti, e cila parti ka pasuar si vazhdimësi e organizatës apo shoqatës veteranëve të pjestarëve të forcave të sigurisë. Kjo është dhe pyetja ime në fakt. Pse pikërisht emrimi juaj, ndërkohë që dhe ministri pararendës ishte shqiptar, shkaktoi atë val protestash nga Partia Digniteti? Ndërkohë që dhe ju kishit qenë më parë, jeni deputet, keni qenë zëvendës ministër i mbrojtjes. Arsyeja po justifikohej me faktin që sipas pretenduesit Stojan Çangelov si Bartës, si kryetar partije të Dinjitetit, botkuptimi i tij ishte se pjestari i UÇK-s, gjithësisht komandant ose një nga komandantët e UÇK-s, nuk gëzon të drejtën të jetë Bartës si funksionit më të lartë në Republikën Maqedonisë në sferën e mbrojtjes sigurisë, gjithësisht ministri i mbrojtjes, apo i rendit, dhe ai dhe ata justifikonin këtë fakt se moralisht nuk mundet të jetë një ish pjestar i UÇK-s
më spaku ish komandant i UÇK-s, tjetë ministër për faktin që lufta që ndodhi 2001-shin ka ballafaquar palët me luftë hapur të armatosur kundrejt njëra tjetrës dhe si mas tyre nuk shihet e arsyeshme që unë t'jem minister me një armate cila ka qenë përballë me. Mirë po, unë nuk ndaj atë mendim për faktin që në Republikën e Maqedonisë konflikti apo lufta e hapur 2001-shin u përmbyll me një marrëveshje politike e mbikëqyrur dhe e garantuar ndërkombëtarisht, marrëveshje kjo që njihet si marrëveshja e Ohrit. Do ju pyes për këtë në pjesën e dytë. Do flasim gjithsesi edhe për marrëveshjen dhe për zbatimin e saj. Aty është fundamenti i asaj që moralisht unë e kam gjithë kapacitetin profesional, intelektual dhe njerëzor që të jem në krye të kësaj. Po, kryeministri Gruevski, i cili në një farë mënyrë ka bekuar hyrjen tuaj në kabinetin qeveritar, para lajmëroi, kishte informacione se mund kishte probleme nëse emëroheshit ju ministër? Realisht në minim im vjen nga literi Bashkimit Demokratik për Integrim, pra zoti Ali Ahmeti, formale juridikisht që të oficializohet nominimi im, është procedurë përcaktuar qeveritare që propozimi oficialisht vjen nga kreu i qeverisë si propozim parlamentit dhe më 18 shkurt parlamenti i Republikës së Maqedonisë nga shumica parlamentare me 65 vota pro pas një kundër miratoi vendimin apo propozimin e qeverisë që Talat Xhaferi me stjera është të jetë ministri. Ka pasur ndonjë hezitim nga Gruevski, po më thonë. Nuk ka. Dakord. Mbetim edhe pak tek reagimi se duat vazhdojmë me çështjet e tjera. A mendoni se ishte gjenuin reagim i cili erdhi në mënyrë spontane apo ka të bëjë me fushatën elektorale? E bëj këtë pyetje nisur nga fakti se protestat e tilla të dhunshme nuk pam kur ish ministri i mbrojtjes një tjetër shqiptar u përkul përpara monumentit të luftëtarëve të UÇK-s, ndërkohë që vetëm për emërimin tuaj pati protesta që degeneruan në dhunë. Po mua ti qëndron fakti i mos reagimit tim edhe i mos bërjes pjesë e kësaj fushate për faktin që gjitha analizat, konkluzat çonin atë se shkasa është që Talat Xhaferi emërohet ministri i mbrojtjes si ish pjesëtar apo ish komandant i UÇK-s, por qëllimi parësor ka qenë përfitimi politik, poenave politike mbi këtë shkas. Kjo në fakt edhe u dëshmua gjatë debatit të cilin e përmenda paraprakisht në Arsat, ku qëllimi politik i Stojan Çanglovit si kryetar i një partije opozitare maqedonase, doli në pas se e gjithë opozita maqedonase ka tentuar që këtë rast të shfrytëzoj për çështje politike dhe për poena politik, dhe fakti që ajo fushat e ngritur kundër emrimit tim, mbas këti debati, përmbyllet përfundimisht dhe sot e kësaj dite nuk ka reagime të tilla sikur që ishin deri në atë moment. Pra mund ta konfirmoni se tensionet etnike ushuan? Të paktën në lidhje me emrimin tuaj. Në lidhje me emrimin tim ushuan për faktin se nuk ka argument dhe nuk ka arsye tim për këtë çështje, për faktin që unë vazhdoj të kryej detyrën në mënyrën siç edhe e kam pranuar dhe me përgjegjësinë e plotë konform asaj çka është obligim. A i gjukoni të justifikuash me protestën e shqiptarve një ditë më pas? Dhe kush e organizoi atë? Do kështë e qenë më dinjitoze nga ana e shqiptarve të mos përfshiheshin në këtë valdhune? Unë nuk do të hija të vlerësoj do të ishte më dinjitoze apo jo. Në Maqedoni, ndërhyrjet apo reagimet janë si pas efektit domino. Çdo reagim i mundshëm në palën maqedonase ka për kundër reagim të palës shqiptare. Unë u jam mirënjohës të gjithë atyre qytetarëve shqiptarë që në mënyrë të qetë, paqësore, shprehen mendimin e tyre të justifikuar për mbështetjen time. Fakti që deri në përmbyllje të reagimit të tyre paqësor, në momentin kur mbarojnë me protestën para qeverisë dhe fillojnë të rikthehen në komunën e Çajrit prej ku edhe janë organizuar, ka ndërhyrje të një grupi të rrive që ende nuk mund të identifikohet dhe unë nuk mund të konstatoj se është ndërhyrje e qëllimt apo e pa qëllimt që le atë fotografinë e zymë të mbarimit të reagimit të shqiptarve. Pra, kjo ndërhyrje të rinjve nuk ka qenë orkestruar e organizuar nga BDI-ja? Po unë nuk mund të them që ka qenë
e orkestruar, e organizuar nga BDI apo nga tjetër subjekt politik, për faktin që në figurat që ne i njohim atje, ka pjestar që mund të identifikohen edhe si antar të BDI-s, ka pjestar që mund të identifikohen si antar të subjekteve tjera politike shqiptare dhe të shumë të shqiptar të cilët, si mbas opcionit, nuk i takojnë asë një subjekti politik, por thjesht ndjenja e përkatësis, ka bë që ata të jenë në rrugë dhe për këtë arsye, them, akti i shëndrimit në veprim të dhunshëm është ajo që nuk e arsyeton domethënë asnjë në aspalin tjetër. Pra aspalin shqiptare. Fakti që kishte pjesëmarrje në protestë tregon se situata mjafton një shkëndijë tensioni dhe ndizet për një herë. Çfarë keni bërë ju si BDI, si përfaqësuesi i kësaj partie, që jeni në pushtet tash prej 7 vjetësh, prej 5 vjetësh në Maqedoni? Keni kontribuar në qetësimin e kësaj klime të tensionuar? Po ndua që përmirësoj për faktin e pushtetbërgjes në Maqedoni, ne jemi në pushtet që nga 2002 në zgjedhjet e para parlamentare që marrim pjesë dhe në vazhdimësi jemi fitues i çdo cikli zgjedhor në Republikën e Maqedonisë. Kështu që për skaj veprimeve tjera politike, një nga fushatat e veprimtarisë tonë është që me elektoratin të komunikojmë drejt për drejt dhe në situatat të caktuara atyre që bëhet apel, që të mos bëhen prej e provokimeve, inskenimeve që për qëllime të ndryshme mund të keq përdoren dhe t'i venë në situata të palakmueshme qytetarët në veçanti pjesëtarët e rinisë tonë dhe siç dihet një pjesë e tyre të moshës edhe të mitur. Dhe gjithë një është bë apel që shqiptarët mos bëhen pjesë e reagimeve të tilla, por të besojnë veprimet politike të subjekteve të cilët i mbështesin, pa marrë parasysh janë pushtet apo janë opozitë. Dhe besoj që në mas të theksuar, shqiptarët kanë dëgjuar zërin e subjekteve politike që të hiqen nga rruga në këto veprime. A e kanë besimin e shqiptarëve partitë politike në Maqedoni? Po, duke pas parasysh faktin dhe rezultatet e cikleve zgjedhore, besoj që po. Për faktin që subjekti të cilit takoj Bashkimi Demokratik për Integrim në kontinuitet është parti fitimtare në ciklet zgjedhore dhe subjekte tjera që janë në opozit me atë numër të elektoratit që kanë, në fakt rezulton që shumica e shqiptarve, pa mërë parasysh mbështesin pozitën apo opozitën, kushtimisht thënë, janë të dëgjueshëm ndaj apeleve të subjekteve politike që i mbështesin. Ju thatë që keni bërë thirrje shqiptarëve të jenë të kujdesshëm, të mos provokohen, të mos bien prej këtyre tensionimeve, sidomos edhe meqense jemi në prag të zgjedhjeve lokale. Megjithatë, kreu i Partisë Demokratike të Shqiptarëve, zoti Mendu Thaçi, pati disa fjalë kritikuese për PD-in dhe për rolin e saj në qeveri, veçanërisht edhe në reagimin që pati pas protestave. Ta ndjekim shkurtimisht dhe doja komentin tuaj si e vlerësoni këtë reagim. Sinqerisht Julius, më besoni mua, nuk ka nevoj tash për protesta, nuk ka nevoj, ju lutem. Dun me përdor shqiptarët mish për top, këtë e bën BDI-ja dhe këtë e bën Ali Ahmeti. Zoti Xheferi, vërtet dëshironi të përdorni shqiptarët si mish për top, si shto do të thanë që? Nësi referohemi opinionit në Shqipëri, lehtë është ti besohet ti konstatimi të Mendu Thaçit. Opinioni shqiptar në Maqedoni, tani më për 2 dekada gati, e ka të njohur vokabularin e Mendu Thaçit dhe jo rastësisht Mendu Thaçi si udhëheqës i PDSH-s dhe PDSH-s si subjekt politik për 2 dekada në asnjë cikël zgjedhor nuk ka fituar shumicën e mbështetjes së shqiptarëve në Maqedoni, edhe pse për skaj asaj për 2 herë ka qenë pjesë e pushtetit. Një herit ka qenë pjesë e pushtetit 98-2002, në kohën kur atëherë Partia e Prosperitetit Demokratik në fushatën para zgjedhore për zgjedhjet parlamentare të 98-s pa deklaruar se në asnjë mënyrë nuk do të hyjë në koalicionim edhe si kur ti fiton zgjedhjet me VMRO dhe PMNL, dhe ajo ishte preteksti që PDSH atëherë edhe si humse për faktin që VMRO doli fituese në bloku Maqedonas në mënyrë pa mbështetje të shumicës së shqiptarëve të jetë pjesë e qeverisës. Hera e dytë, 2006-2008, në zgjedhjet e rregullta parlamentare 2006-s, PDSH edhe pse humse në elektoratin shqiptar, për faktin që atë që e bënte për ofertë VMRO, Bashkimi Demokratik për Integrim si parti fituese tek bloku shqiptar,
ishte e papranueshme për BDI-n dhe për shqiptarët. Hyri në qeverisje me ndërthaqë gjithësisht PDSH dhe ajo qeverisje zgjati gati 18 muaj dhe si pasoj e blokimit të punës e parlamentit të protestave të shqiptarëve në Maqedoni, rezultoj me zgjedhjet parakoshme të 2008-ës, ku në një situatë të dhunshme të zgjedhjeve, shqiptarët në shumicë përsëri mbështetën Bashkimin Demokrati për Integrim, gjithësisht Ali Ahmetin dhe me atë vërtetuan edhe një herë se shumica e shqiptarëve në Maqedoni jep mbështetje të pa rezervë Ali Ahmetit, gjithësisht Bashkimin Demokrati për Integrim. E shoh gjuhën që përdorni ndaj kundërshtarit tuaj si parti politike në Maqedoni dhe e më duket normale do të thoja nëse do të kishte reagime nga Pala Maqedonase që të ketë ministrin e mbrojtjes ta ketë shqiptar. Për shembull, kur deri për pikën që vetë shqiptarët flasin me këtë gjuhë ndaj njëri tjetrit. Ju vetë gjeni një simbolik paksa jo të shumë të mirë pritur nga Pala Maqedonase që ministri i tyre i mbrojtjes aq më tepër dikush që ka një background me UÇK-n të jetë ministër? Ti përfaqësoj ata? Ti ruaj, ti mbroj ata? Puna e përzgjedhjes së kuadrove në qeveri është e drejtë ekskluzive e partive fituese dhe në këtë rast nominimi im, si që thash edhe në fillim, ishte dhe është e drejtë ekskluzive Ali Ahmetit. Jo, e kuptoj, duhet ta shikojmë nga Pala Maqedonase. Nga Pala Maqedonase, miqtuaj Maqedonas. Vet fakti që 65 deputet të shumicës, për të cilës 50 të blokut Maqedonas, pra VMRO dhe partnerët koalicionit të tyre, dhe 15 deputet të Bashkimit Demokratik për Integrim që bën 65 të asaj shumice, kanë votuar pro, që nuk kupton. Qytetarët që kanë zgjedh atë përbërje parlamentare dhe kanë dhe mandat asaj shumice parlamentare për të bë ligjvënjen, kanë për cilë të drejtën që ajo përbërje parlamentare të voton pro një kandidati për ministër të mbrojtjes i cili normal në krijerje të detyrës duhet me pa interesin e gjithë atyre qytetarëve. Shtetit në këtë rast. Qytetarëve. Të mbetem pak tek sërish për ta mbyllur me pjesën e protestave, pati reagime për protestat e 1 dhe 2 marsit tash pra dhe u dënuan edhe nga Tirana zyrtare. Ju sa mendoni se faktori politik i Shqipërisë dhe mediat e Shqipërisë e njohin situatën në Maqedoni? Po më mendoj që faktori politik dhe mediat nga Shqipëria dhe në Shqipëri e njohin në nivel të duhur, të mjaftueshëm situatën në Republikën e Maqedonisë dhe s'do mend që reagimi i tillë nga shqiptarët në Republikën e Maqedonisë ka qenë i pritur. Kështu që nuk është diçka e re reagimi i Tiranës zyrtare, gjithsesi mediave nga Shqipëria për faktin që komunikimi tani më nuk është komunikim që ka qenë në kohën e një mendësisë, por bota elektronike mundëson që brenda sekondave lajmi nga një vend në skaj tjetër të botës të arrin dhe kështu që njohja e situatës është reale dhe mbi gjitha një reagim i tillë ka qenë i pritur nga shqiptarët në Maqedoni. Kan qenë ndërkohë të ndryshme edhe mendimet e analistëve për mënyrën se si është reaguar dhe si po përcillet situata më e fundit në Maqedoni. Kam shkuputur dhe do doja ta komentonim së bashku më pas një reagim të vogël, një pjesë të dalë nga konteksti i shkrimit të tij, ish ministrit të jashtëm Besnik Mustafaj. Ta ndjekim. Tensionet dihet, largojnë vëmendjen nga problematika reale me të cilën këto dy forca politike duhet të dialogojnë me qytetarët, në emër të interesave të përditshmërisë së komunitetit. Do të ishte shenjë lartë pjekurie si për njërën edhe për tjetrën nga këto dy parti, si edhe për partitë tjera shqiptare, që të ndanin qartë problematikën që buron nga këto përplasje ndëretnike me paraqitjet e tyre elektorale. Tek problematika e lidhur me përplasjet ndëretnike, partitë shqiptare duhet të bashkohen në emër të shmangjes së bashkombasve të vet nga tej kalimi. Një ftesë që ju vjen për bashkim mes faktorit politik të shqiptarëve në Maqedoni. Reagim i Zotit Mustafaj si u duket? Reagimi i Zotit Mustafaj nuk mund të shihet vetëm si reagim i një analisti që vjen nga Shqipëria. Zoti Mustafaj është bartës si funksionit ish ministër i punëve të jashtme të Republikës së Shqipërisë që korespondon me faktin që ka një njohuri të duhura për ecurit dhe ndodhit në Republikën e Maqedonisë dhe nuk mund të merret si reagim i një analisti, reagimi thjesht i një analisti. Tendenca për thirrjen për bashkim të faktorit shqiptar në Republikën e Maqedonisë është e arsyeshme
është e domosdoshme, është e nevojshme. Mirpo, mënyra e praktikimit të politikë bërjes në Maqedoni, përfshi këtu edhe komunitetin shqiptar, po edhe komunitetin Maqedonës, është e pamundur që të mund të pritet një unifikim i tërësishëm i kuptimit të një partije, për faktin që nuk do të ishte e dobishme për vetë qytetarët që të sublimohet të gjithë korpusi politik në një subjekt politik. Mm-hmm. Në sistemet plurale është e arsyeshme që të ekziston opozite caktuar politike, e cila do të ishte korektore asaj që llogaritës është shumicë në mbështetje të qytetarëve si rregull bazë e demokracisë, që përmes votës së lirë qytetarët të mund të përzgjedhin. Fakti që shqiptarët, po edhe bloku Maqedonas, janë të ndarë në disa subjekte politike, shqiptarët më mirë e kanë ndjejt në zgjedhjet e parakoshme parlamentare 2011, ku si pasoj e shpërndarjes së votës për faktin dhe për shkak të mënyrës së shpërndarjes së mandateve në 6 zonat elektorale në Maqedoni, dalin si humbës për së paku 5 mandate si pasoj e shpërndarjes së votës e përçarjes e shpërndarjes së votës në disa subjekte të vogla. Gjë që për këto zgjedhje lokale në fushatën e së cilës jemi, Bashkimi Demokratik për Integrim ka bërë përpjekje që të thrasë dhe të apeloj të partitë e vogla shqiptare që në zgjedhjet parlamentare nuk kanë mund të fitojnë mandate të në zgjedhje të deputetësh, të mund të bashkohen rreth IDES dhe programit të Bashkimit Demokratik për Integrim, dhe kështu kemi hapësirën që disa partitë të vogla që kanë garuar në zgjedhjet parlamentare sot janë bashkë me Bashkimin Demokratik për Integrim dhe garojnë në suazët të Bashkimit Demokratik për Integrim. Gjë që nuk ndodh me dy parti tjera opozitare që janë të përfaqësuara në parlament, PDSH me 8 mandate dhe RDK, Rilindja Demokratike Kombëtare e Rufi Osmanit me 2 mandate, në disa komuna më të mëdha garojnë vetë. Oferta jonë si parti politike gjatë përgatitjeve për zgjedhjet lokale ishte dhe janë bërë gjitha bisedimet paraprake që në zgjedhje në komunat ku shqiptarët nuk janë shumicë dhe ku nuk munden si mas numrit të përfaqësimit në ato komunat të kenë prefektin apo kryetarin e komunës, të garojnë me listat të përbashkëta për këshilltar, gjë që nga dy partitë opozitare nuk u pranua dhe ato garojnë veçmas në gjitha komunat me listat, gjithsisht me kandidat për kryetar komunën, ato komuna ku pretendojnë se munden të fitojnë shumicën, dhe është për përjashtim që RDK, gjithsisht Rilindja Demokratike Kombëtare, nuk kanë nxjerrë kandidat për kryetar komune në Struk, por garon vetëm me listën e këshilltarëve, me arsyetimin se nuk do të bëhet pjesë e shpërndarjes së votës shqiptare në Struk, dhe nuk kanë kandidat në komunën e Kërçovës, por garojnë me listë për këshilltar veçmës, gjë që në Struk PDSH garon me kandidat për kryetar komune, mm-hmm. në Kërçovë nuk garon me kandidat komune, por deklarativisht janë përcaktuar se do të mbështesin kandidatin e Bashkimit Demokratik për Integrim për komunën e Kërçovës. Do t'i pyes në vijim të intervistës në fakt edhe sërish për faktorin se si mund të bashkohet dhe si mund të ishit një zë më i fortë në kuvend në parlamentin e Maqedonisë, por pas publicitetit, pasi do të rikthehemi të flasim pak për backgroundin tuaj ushtarak dhe do t'ju flas për kohrat kur ishit komandant Forina. Rikthehemi pas pak. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të bisedës me ministrin e mbrojtjes të Maqedonisë, zotin Talat Xhaferi. Nga e prori i lartë, ushtarak i ushtrisë maqedonase, kaluat në UÇK-n. Pse morët vendimin të shkëputeshit, të dezertonit, dhe çfarë reagimi patët nga ushtria maqedonase kur dezertuat? Opinionin në Republikën e Maqedonisë e ka të njohur, për opinionin këtu fillimisht ku drejtohemi, unë kam pas fatin në jetë që nga di ushtri të dezertoj. Kam dezertuar nga ish armata popullore jugoslave. E thonë me busqeshje si kur është lajmë i mirë. Po e thonë me busqeshje për faktin që akti ka të bën me përcaktimin tim profesional, për faktin që mënyra e kyçjes time në ato di ushtri për të cilave kam dezertuar, ka qenë me bindjen se unë duhet të jem pjesë e një institucioni i cili do të mbron interesat e gjithë qytetarëve, të cilët dhe në emër të cilëve ka qenë edhe e themeluar. Mm-hmm. Atë botë, Armata Popullore Jugoslave,
si që gjithë armatat popullore në ish sistemin, kishte për pretekst ideologjinë e mbrojtjes e interesit të qytetarve dhe përfasimit të gjithë qytetarve në atë strukturë. Në momentin kur nga një strukturë që duhej të jetë e apolitike dhe profesionale, u shëndrua në instrument politik i politik bërjes sa të hershme gjatë procesit të shpërbërjes së Jugoslavisë, normale ishte që vendimi im të jetë të marrë një hap të tillë të dezertimit për faktin që më ai instrument nuk ishte në duar dhe në favor të popullit dhe kombit të cilit i takoje. Mbas kthimit në vendlindje, në maj të vitit 92, me preferim dhe me sugjerim të subjektit politik atëherë PPD, unë jam riaktivizuar në armatën e posa themeluar të Republikës së Maqedonisë, për të kontribuar dhe për të qenë pjesë e përfaqësimit dhe mbrojtjes së intereseve të shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë. Në vitin 2001, me hapjen e konfliktit luftës me fillimin, po ashtu nga politikë bërja, u instrumentalizua armata e cila u vën në mbrojtje vetëm se të interesit të qytetarëve Maqedonës, dhe s'donte mend që një pjesë e prorëve që ishim pjesë e armatës Republikës së Maqedonisë në konsultim me përfaqësuesit e UÇK-s, u patëm bashkangjitur aktivisht në radhët e UÇK-s, një pjesë tjetër mbeti brenda radhëve të armatës Republikës së Maqedonisë, dhe kjo është specifika që dallon prej asaj çka ishte armata e Maqedonisë, dhe kjo krekput është vendim si ndjenjë e përgjegjësisë dhe përkatësisë për të mund të vihet në ndihmë profesionale atyre të rrive që pa përvojën e duhur profesionale u patën vënë në pikat e rezistencës në radhët e UÇK-s, dhe ajo ndjesi s'do mend që ishte vendimtare që unë të bi vendim që të dezertoj edhe nga radhët e armatës Republikës së Maqedonisë. Po duket mua apo keni pasur gjithmonë një këmbë në ushtri, një këmbë në politik? Jo në politik. Gjithnjë në ushtri kam tentuar që të jem profesionist i përpikt. Që edhe nga ditët e shkollimit, për faktin që unë kam mbaruar dhe shkollën e mesme ushtarake, kam mbaruar akademi ushtarake, dhe esenca e institucionit është që të jetë profesional dhe mbiparimin e funksionimit, armata është në mbikëqyrje të politikës dhe politikë bërjes. Por, s'do mend se vendimarja dhe veprimtaria në armat nuk është bazuar vetëm se mbi bazë të vendimeve apo urdhrave që janë dhënë nga lartë. Që në fillim të shkollimit kam ruajtur për të drejtë personale që disa vlerësime paralele me i bë për disa vendime që do njëherë kanë qenë të palogjikshme si të tila, që kanë rezultuar të drejta, dhe në momentet kjo që është kuptuar drejt se kur politika ka hy në sferën e uniformës gjithësisht të ushtrisë, dhe kur është e arsyeshme që profesionisti të shëndrohet në padëgjushmëri dhe të vepron ashtu si që kam vepruar. Fakt është për shkak se unë në kontinuitet kam tentuar dhe veten gjithësisht kam lexuar mjaft edhe nga shkencat politike, edhe nga shkencat ushtarake. Gjithë jetën deri më tani sferën e mbrojtjes dhe sigurisë edhe në aspektin akademik e kam përcjell, edhe në aspektin politik, kështu që një urit politike për atë çka është sfera dhe obligimi i mbrojtjes dhe sigurisë e keni të plot. E kam pas të plot dhe aty është arsyeja që kam ditë me bë vijën e ndarjes, cili është veprimi profesional dhe cili është ndikimi politik. Të kujtojmë pak ditët e angazhimit tuaj me UÇK-n, pse morët emrin komandant Forina? Për veprimtarinë që bënim, çdo njëri prej pjesëtarëve identifikohet me një nofk me të cilën duhej me e thirr. Unë arsye të veçantë për të pas nofk nuk kam pas, për faktin që nëse ka qenë për dikent arsyeja që të më shefet nga institucioni kushtimisht thënë, unë nuk e kam pas atë mundësi të fshehem për faktin që kam qenë i njohur për shtetin se kam qenë pjesëtar i armatës,
Nof ka Forina ka të bën me emrin e vendbanimit tim, ku jam i lindur, ku jetoj, ku kam familjen, edhe në momentin kur unë jam kyç në UÇK, vendimi im dhe i familjes ka qenë që familja të qëndron në vendbanim, si garancë dhe siguri e së drejtës së luftës që bëjmë ne atje, dhe për qytetarët që kanë ngel në fshat në vendbanim, tjetë një garancë se kjo luftë është e drejtë dhe nuk është luftë të cilën e prezentorin institucione shtetërore atë kohë si kontraband, si terrorizm, si gjithçka tjetër e jo me luftë. Traficet ndryshme. Kjo është, dhe me thënë, ndërlidhet me vendbanimin tim, Forina. Cila ka qenë veprimtaria juaj në krye të brigantës 116? Për realitetin që duhet me thënë, fillimisht unë kam qenë një emëruar komandant i brigadës 111, e cila ishte në themelim dhe në formim të Sipër, dhe e cila duhet të vepronte në zonën Kërçov, Strug, o Dibër. Dhe për gjatë pregaditjeve për themelim të brigadës, kam qëndruar në radhët e brigadës 116, që atë ko udhëheqej nga indjeri ish komandanti Tahir Sinani, i cili fatkeqësisht në një pregaditje të detyrës bashkë me katër shokët tjerë nga eksplodimi aksidentali mjetit shpërthyes humbi jetën, dhe për faktin që kam qenë prezent, domethënë në atë njësi, me urdhër të shtapit përgjithshëm, kam vazhduar të kryej detyrat e të dy brigadave dhe normal që deri në fund të konfliktit kam mbajtur detyrën e komandantit të brigadës 116, e cila mban emrin Tahir Sinani, dhe përmbyllja e luftës më gjen në atë detyrë, dhe mbas tërheqjes dhe demobilizimit kam vazhduar të qëndroj në vendlindje, në komunikim të pandërprerë me shtabin e përgjithshëm, gjithsesi me udhëhecin politik Ali Ahmetin, deri në momentin kur fillimisht themelohet Këshilli Koordinativ me përbërje të pjesëtarëve të UÇK-s dhe dy subjekteve politike atkohë që ishin në Maqedoni, gjithsesi tre subjekteve, PPD-s, PDSH-s dhe PDK-s, Partia Demokratike Kombëtare, gjë që nuk zgjati për gjatë kohë, edhe ajo është një prej arsyeve që tregon se unifikimi i faktorit shqiptar nuk mund të ndodhë për shkak të arsyeve të shumta, dhe si pasojë asaj që Këshilli Koordinativ u transformua, u prish si ndikim i partive politike, antarësia e ish UÇK-s, dhe më thë pjestarët e UÇK-s në numër të konsiderueshëm në shumicë, vendosën që udhëtësia e UÇK-s të transformohet në udhëtësi të subjektit politik Bashkimit Demokratik për Integrim, i cili më 5 qershor 2002, bërje dhe ceremoninë e themelimit zyrtar, dhe për periudhën 2 mujore deri në 15 shtator, mori pjesë në zgjedhjet e para parlamentare, prej kurë dhe, si që tash, është fitimtare në çdo zgjedhje. E shoh që ju flisni me pasion për politikën, dhe në fakt dua t'ju pyes pak për përvojën e kalimit nga ushtria, nga ushtarak në politikë. Klausewicz thotë që lufta është vazhdimi i politikës, po me mjetet e tjera. Mua aty qëndron edhe pasioni, se çdo detyrë, çdo profesion me pasion e kryi, dhe asnjë nocion tjetër apo asnjë definicion tjetër nuk e ka tejkaluar dhe nuk e ka hedhur poshtë vërtetimin e Klausewiczit që politika së lufta së është gjë tjetër përposa se vazhdimësia e politikës për me mjete të tjera dhe atë me mjete të dhunshme, që është fakt se mos gjetja zgjidhje politike e subjekteve politike dhe politikëbërësve rezulton me akte të dhunshme që në fund transformohet edhe në luftë me nacionin siç e njeh drejta ndërkombëtare, dhe bjat bas neve si ushtri qlinitare kombëtare, si UÇK, kemi pas parasysh të gjitha normat të së drejtës ndërkombëtare dhe kemi respektuar të gjitha ato kërkesat bas që janë të së drejtës ndërkombëtare për të mund edhe të përfitojmë statusin e pjesëtarit të ushtrisë legjitime, legale, siç ishte UÇK, e cila pasandej edhe në procedurat e procesit të hetimeve në Hak që u bë, me dëshmëritë që u dhan, u vërtetu se është legale dhe legjitime organizimi shqiptarëve në ushtrinë qlinitare kombëtare. Dhe një fakt tjetër që shqiptarët në Republikën e Shqipërisë duhet me edit për statusin e UÇK-s, që në vitin 2002, pjesëtarët e UÇK-s legalisht, ligjërisht, kanë regjistruar shoqatën e veteranëve të luftës së 2001-shit, në shoqatë veteranëve në institucionet përkatëse në Republikën e Maqedonisë, e vërtetuar edhe në gjyqin kushtetues të Republikës së Maqedonisë si pasojë e iniciativës së
një qytetari për ta, në poshta për, për ta shpërbë atë akt juridik që ka ndodhë në sistemin juridik të Republikës Maqedonisë. Zoti Xhaferi, çfarë roli keni patur ju në marrëveshjen e Ohrit të 2001-shit? Unë personalisht në marrëveshjen e Ohrit të 2001-shit nuk kam asnjë rol të drejtë për drejtë. Por roli im si komandant i njësisë ka qenë në faktin që të siguroj se njësiti do të pranon çdo vendim të udhëhecit politik, gjithsesi të udhëheqjes UÇK-s, gjë që edhe ka ndodhur. Udhëheqja politike e UÇK-s në udhëheqjet Ali Ahmetit ka qenë në komunikim të pandërprerë me faktorin ndërkombëtar, me ndërmjetësues të NATO-s dhe Unionit Evropian dhe Shteteve Bashkuara të Amerikës, dhe në komunikim me subjektet politike shqiptare atko që ishin pjesë e katërshës politike në Maqedoni, 2+2 shqiptarë Maqedonas, që kanë nënshkruar aktin e marrëveshjes së Ohrit, plus ish kryetari i Maqedonis Boris Trajkovski, dhe vendimi i udhëheqjes së UÇK-s për të pranuar përcaktimin e marrëveshjes së Ohrit, për mu si komandant ka qenë i pranueshëm dhe i padiskutueshëm për faktin që neve kemi vërtetuar se jemi nën mbikëqyrjen apo nën kontrollin politik të udhëhecit politik, një prej kushteve që mbasandej në procedurë vërteton atë legjitimitet që e kemi pas. Po tani si ministër i qeverisë së Maqedonisë, cili është gjykimi juaj për zbatimin e marrëveshjes së Ohrit? Marrëveshja e Ohrit nuk mund të shihet vetëm si një akt i shkruar dhe i përmbyllur dhe i përmbaruar. Marrëveshja e Ohrit shihet si frym, si zanafill, si kornizë në të cilën drejtim dhe në cilën kahje do duhet të lëvizë Republika e Maqedonisë nga momenti i nënshkrimit të saj e tutje. Për këtë arsye them, në Maqedoni ka njerëz që kanë ngel në vitin 2001 para marrëveshjes së Ohrit dhe njerëz të cilëve u takoi edhe unë që kanë hecë në hap me kohën konform përcaktimeve të marrëveshjes së Ohrit. Esenca apo thelbi i përcaktimit të marrëveshjes së Ohrit është kthimi i mirëbesimit ndërsjell mes komuniteteve, në veçanti dy komuniteteve më të mëdha aty, maqedonas dhe shqiptar, është risocializimi i gjithë pjesëtarëve apo pjesëmarrësve në luftë, edhe të palës maqedonase edhe të palës shqiptare, gjë që rezulton që në vitin 2003 gjithë ato epror pjesëtarë të armatës Republikës Maqedonisë që patë lëshuar radhët e armatës dhe u bashkangjitën UÇK-s, u rikthyen në vendet të punës në armatë dhe sot kanë detyra udhëhecëse si ish pjesëtar të UÇK-s në armatë dhe polici. Ti shtoj diçka, besim shumë i madh nuk pam që të dukej në protestat e 1 marsit apo 2 marsit midis dy etnive. Mirëbesimi nuk është proces që në mënyrë statike mundesh të llogarisësh se sot është arrit dhe të vihet ad acta në atë. Mirëbesimi është e gjallë, veprimtari e ndikueshme nga shumë faktorë. Kështu që ne në vazhdimësi, si subjekte politike, duhet të përcjellim çdo veprimtari dhe çdo ndikim politik i cili ka pasoja në marrëdhëniet ndërtnike dhe ashtu të brishta për faktin që edhe pas 10 viteve në Maqedoni ende jo nga gjithë është i pranueshëm përcaktimi i marrëveshjes së Ohrit dhe ajo rezulton që mban gjallë një pjesë të qytetarëve, po të pritjeve të qytetarëve se ndoshta në Maqedoni ka dhe do të vjen koha për gjysmën e ditë të lojës, sikur dikush e llogaritë se ka gjysmë të ditë. Unë siguroj që gjysmë të ditë të lojës në Maqedoni më nuk ka. Nuk ka gjysmë të ditë të lojës që do të thotë nuk do të ketë një konflikt të ri të armatosur? Sipas rrethanave nuk mund të ketë konflikt të ri të armatosur në Maqedoni për faktin që shumë çështje dhe shumë sende në rrethin dhe region kanë ndryshuar. Ajo që ka ndryshuar, shqiptarët sot janë pjesë e NATO-s përmes Republikës së Shqipërisë. Shqiptarët sot kanë shtet të dytë të pavarur Republikën e Kosovës. Relacionet në aspektin e marrëdhënieve ndërkombëtare bilaterale, multilaterale në region kanë hecë shumë para që investimi që është bërë nga komuniteti ndërkombëtar, qoftë ai Unionit Evropian, Shteteve Bashkuara e kështu me radhë, kostoja është e lartë që është investuar dhe nuk ka frymë dhe gatishmëri të faktorit ndërkombëtar që të lejon dhe të pranon një situatë të mundshme
të rezulton me dhunë siç ishte 2001 dhe para 2001. Po as në 2001 komuniteti ndërkombëtar nuk e pranoi situatën e dhunshme. Jo që nuk e pranoi. Pozicioni i faktorit ndërkombëtar 2001 dhe deri në 2001 ishte ndryshe për asaj çka është sot. Republika e Maqedonisë sot është antare kandidat për Unionin Evropian me status të mundshëm pas zgjidhjes së mundshme të problemit me emrin tani më i përmbush gjitha standardet për të qenë pjesë e NATO-s, kështu që mundësit janë shumë të vogla. Bisedimet e hapura mes Prishtinës dhe Beogradit janë një garancë plus që çështjet tani më janë vënë në rrafsh politik dhe në debatin politik dhe debati politik po ndrohet me atë që ka qenë debati forcës viteve 90-ta e kështu me radhë që ka pasuar. Zotë Ministre, çfarë qëndrimi keni ju atëherë për ftesat, retorikën që po përdoret, sidomos së fundmi nga Tirana zyrtare për bashkimin kombëtar të shqiptarëve? Si e shikoni ju këtë bashkim? Është bashkim shqiptarësh, fizik, është bashkim shpirtëror, bashkim territoresh? Bashkimi i shqiptarëve do të ndodhë në Evropën e Bashkuar. Bashkimi i shqiptarëve është bashkim shpirtëror për faktin që liberalizimi i lëvizjes së tyre, qoftë me Evropën, qoftë mes shteteve ku jetojnë, në veçantë Kosovë, Maqedoni, ju e dini tani më, nëse dikur prej Maqedoni është dashtë të udhëtosh në Shqipëri me pasaport, me viza, me bariera, tani më me kartë identiteti, me letër njoftim, kalohet kufini, lëvizjet janë aq të shpeshta sa që nuk mund të llogaritet për atë që dikush dëshiron të na imputon se gjoja bëhet fjalë për idenë e madhështive që historikisht dikush në Ballkan apo në rajon ashtu madhështish dhe ashtu pretendimesh madhështish kanë edhe fqinë tanë, kështu që nëse flasim me atë kontekst të madhësive, besoj që nuk bëhet fjalë për atë ndryshimin e territoreve. Nuk ka sikur ai pretekst nuk është për atë madhështi dhe për atë bashkim, bashkimi i shqiptarëve do ndodhet në Evropë, për faktin që në Evropë koncepti i kufive ka humb nga ajo që ka qenë kufiri dikur, dhe atë koncept pretendojmë ta humbim edhe ne në marrëdhëniet tona dhe në relacionet tona si shqiptarë që jemi në dy anë të vijave, të cilat ende ndoshta fizikisht në ndaj, por me antarësimin tonë në NATO, në Unionin Evropian, ajo vi fizike që në ndanë dhe të humbë nga dëmethënja dhe lëvizja, qarkullimi njerëzve, raportet e njerëzve janë të tila. Është realizuar. Po si kur të mos në gjonin ndërkombëtarët dhe të mos ishin këto qëndrimet të shprehura për të bërë qefin atyra apo për të mos pasur probleme me partnerët e ndërkombëtarë, a ka vërtet shanse për një bashkim real të kombit shqiptarë? Kjo është pyetje kurth në fakt, se e di që ndërkombëtarët na dëgjojnë. Nuk ka. Po sikur të mos na dëgjonin dhe të mos na gjykonin. Përsëri them e përsërisë, nuk bëhet fjalë për bashkimin siç pretendohet të imputohet. Ne do të ndodhe ai bashkimi yni, do të ndodhe në Evropën e Bashkuar për cilën nuk do të ketë kufi. Ku relacionet, nëse kanë qenë problem i marrëdhënieve tona, qoftë edhe fizike, problemi i kufive, sot ato relacione ne nuk i kemi për problem. Nëse ka qenë problem që një i ri shqiptar nga Maqedonia të studion, të dashurohet, të bashkjeton me një shqiptar nga Shqipëria për faktin që ka pas për barierë vijën kufitare, sot i kemi universitetet ku komunikimi jonë fizik është bërë realitet dhe ato më pengesa, ato barriera nuk mund të vendosin. Dhe për atë arsye them, ndoshta dikush mund të interpreton si tendencë e asaj që me në qërtanjat është përcaktuar si ide dhe vullneti shqiptarve për të krijuar një shtet të madhë. Pyetja kontra është cili do të ishte shteti i vogël i shqiptarve nëse pretendojnë për një shtet të madhë. Prandaj gjithë madhështitë tona në Ballkan do të bashkohen në Evropën e Bashkuar të madhe. Rrugë të cilën po e zgjasim shumë në fakt, edhe ne këtu në Shqipëri, po dhe ju në Maqedoni, me problemet tuaja nuk po ecni shumë, do t'ju pyes për të kemi kam pyetje për proceset integruese. Mbetemi edhe pak tek marrëveshja e Ohrit dhe konflikti 2001-shit. Çfarë gjykimi keni ju për rolin e Arben Xhaferit në arritjen e asaj marrëveshje? Po unë nuk mund të jap gjykim për rolin për faktin që duke analizuar dhe fakti që ajo është një nga nënshkruesit e asaj marrëveshje, s'do mend se roli i tij është rol konstruktiv, pozitiv në atë çka ka qenë ide e përfaqësuesve politik shqiptar që kanë qenë në Maqedoni, duke pas parasysh faktin se
nënshkrimit të marrëveshjes së Ohrit i paraprin një nënshkrim marrëveshje ndër subjektet politike shqiptare dhe përfaqësuesit politik të UÇK-s në Prizren, dhe me thënë vë në pah vendin e duhur të rolit të Arbër Xhaferit i Merimerit si dy kryetar partish politike të përfaqësuara në pushtetin e atëhershëm në Maqedoni dhe Ali Ahmetit përmes marrëveshjes së Prizrenit i cili e bartën përgjegjësinë dhe rolin politik të mbikëqyrjes dhe udhëheqjes politike të UÇK-s dhe mbi atë bazë mendoj që roli është pozitiv. Pozitiv. Cili është kontributi juaj në rrëzimin e ligjit të branitellave për veteranët e luftës maqedonase? Për pak desh u rrëzua qeveria e kryeministrit Gruevski, e kondicionuar nga vota e BDI-s kundër këtij ligji. Çfarë roli patët realisht dhe mendoni se do të ketë sërish një projekt ligj tjetër që do të vijë nga qeveria maqedonase për veteranët e luftës? Beteja për parandalimin dhe ndalimin, pengimin e miratimit të ligjit për të drejtët e veçanta të pjesëtarëve të forcave të sigurisë, siç është emri i vërtet i propozimit ligjit, por për shkurtesën që përdoret për rrethanat tona ligji i branitellave, ndoshta personifikohet me veprimin tim, por ajo është kontribut i grupit parlamentar të Bashkimit Demokratik për Integrim në konsulta me organet partijake për mënyrën, taktikën, metodat dhe instrumentet për parandalim të atij propozimit. Çfarë probleme kishit ju personalisht me ligjin që propozohej? Problemi jo që unë personalisht kam, por problemi është i shqiptarve dhe i perceptimit të shqiptarve për atë propozim ligj dhe për përmbajtjen e tij. Në vitin 2002, në përbërje të atëhershme parlamentare të qeverisë së zgjeruar, para zgjedhjeve të 2002-shit, janë sjellë dhe janë miratuar dy ligje të rëndësishme për raportet mes dy strukturave të kyçura të ballafaquara në luftën, domethënë ligji për të drejtat e veçanta të pjesëtarëve të forcave të sigurisë i miratuar në janar shkurt 2002 dhe ligji për amnisti pjesëtarëve të forcave të UÇK-s i miratuar mars-prill 2002 dhe ajo është themeli i rikthimit të mirëbesimit dhe piknisja e risocializimit të pjesëtarëve të uniformuar, qoftë të UÇK-s, qoftë të forcave të sigurisë. Dhe në këtë kohë mas 10 viteve, si reagim i veprimit të ish-ministrit të mbrojtjes gjatë të përuljes para monumentit të UÇK-s në Slupçan, reagimi përshpejtuar, do të thoja, i partnerit të koalicionit VMRO-DPMNE-s, rezultoi me paraqitje të projektit të ligjit për ligjit të ri në fakt, të propozim ligji i ri të branitellave. Mendoni se do të ketë një tentativë tjetër? Dhe neve atëherë kemi konsideruar dhe themi, neve nuk jemi kundër që këto çështje të rregullohen me ligj. Jemi kundër asaj se çka përfshin ligji. Ligji është diskriminues dhe nuk përfshin dhe pjesëtarët shqiptar të cilët kanë pësuar në vitin 2001. Se nuk janë vetëm maqedonasit, humbës dhe pësues nga veprimet luftarake. Neve pretendojmë që kjo çështje definitivisht në Maqedoni duhet të zgjidhet për gjithë ata që kanë pësuar në vitin 2001 dhe ai kapitull i raporteve që ka të bënë me vitin 2001 të përmbyllet me një zgjidhje ligjore për të gjithë palët që kanë pësuar dhe ajo të jetë piknisja e vazhdimësisë asaj që është besimi i ndërsjellë. Aktualisht në procedurë, për faktin e procedurave të përshkruara në parlament, është procedura e amendamimit të propozimit ligjit. Siç dihet, neve kemi propozuar si grup parlamentar mbi 15.000 amendamente, si taktik dhe teknik e parandalimit dhe pengimit të procedurës së miratimit ligjit, e gjithë kjo në suaza parlamentare institucionale, pa tensione politike me argumentet që i japim. Dhe ne shpresojmë dhe ne jemi të bindur se me këtë procedurë të nisur, në këtë përbërje parlamentare, debati për amendamentet nuk mund të mbaroj. Ajo mund të vazhdoj realisht deri në fund të këtij mandati. Por mësi se do të kaloj pa u marrë parasysh edhe... Nuk mundet të kaloj si i tillë. I tillë pa pasur ndryshime. Po ndërkohë, pse nuk pengua dhe ligjet të tjera të ndryshme, si që ishte aji natalitetit, apo enciklopedia maqedonase, me qënë se kishit këtë mundësi me votë, që në fakt do të shmangni denigrimin dhe provokimin e shqiptarve, po të kështë bërë këtë. Enciklopedia nuk është propozim dhe projekt ligjor që hynë në procedurat parlamentare dhe që mund të inoshtrohet procedurat parlamentare,
Vendimi për miratim të enciklopedisë është marrë në qeveri, në një përbërje tash nuk du të arsjetohem, në një përbërje tjetër qeveritare dhe si akti tillë në Akademinë e Shkencave është përpiluar. Neve atje kemi pas pjestar shqiptar të cilët kanë pas qasje apo nuk kanë pas qasje dhe në PAH doli përmbajtja e një enciklopedie e cila më sandej u pezullua dhe ajo është jo oficiale, e shpallur si tekst jo oficial për shkak të kundërshtimit të shqiptarëve. Tjetër është çështja që është distribuar dhe ndoshta edhe distribuohet, por të dhënat e saj as nga faktori ndërkombëtar, as nga faktori vendas nuk merren si meritore. Çështja e ligjit të natalitetit është një çështje për të cilën i përfshin edhe pjesëtarët shqiptarë, dhe më thënë, nuk bën diskriminim në aspektin e saj se të drejtat mund t'i gëzojnë vetëm maqedonasit ose vetëm shqiptarët. Çështja e përfshirjes, them, dhe debatit që u bë është debat politik që e kemi bë si parti politike në parlament, në veçanti dhe në esencë, të drejtat e atij ligji sot i përfshijnë edhe pjesëtarët edhe nënat shqiptare që kanë lindë dhe që lindin fëmijën e tretë dhe nuk ka kurfar pengese për të shfrytzuar të dhënat e atij ligji. Por buja që u bë them është e debatit politik që është bërë në parlament, që nuk rezulton me atë çka është përcaktim konkret i. Pra ju vetë si BDI nuk kishit problem me ligjin e natalitetit? Nuk ka problem për faktin se ligji i natalitetit nuk pengonte dhe nuk diskriminonte të drejtën e shqiptarëve që mbi atë bazë nëna që do të lindë fëmijën e tretë të mund të gëzojë të drejtën e shtesës për fëmijën e tretë deri në moshën që përcakton të ligjit. Më duhet shkojnë publicitet dhe do të rikthehemi për të folur për zgjedhjet, zgjedhjet të klimat tensionuar. Do të flasim për deklaratën e djeshme në Kërçov të kryeministit Gruevski, i cili tha se nuk do të lejojmë që Maqedonia të kthehet si Shqipëria. Do doja komentin tuaj pas pak. Jemi kthyer në këtë intervistë me ministrin e mbrojtjes së Maqedonisë Elad Xhaferi, po flasim për zgjedhjet në këtë pjesë të intervistës, po kam edhe shumë pyetje të tjera, kështu që doja që kohën ta ekonomizonim pak më mirë. E përmendëm disi më herë gjatë intervistës për çarjen e partive shqiptare dhe koston që ajo kanë kuptimin elektoral dhe të rëndësisë të peshës që i jep faktorit shqiptar në Maqedoni. Ndërkohë që ndryshe nga shqiptarët, maqedonasit kur bëhet fjalë për të bërë përballë jush, bashkohen pozita me opozitën, siç po ndodh në këto zgjedhje lokale. Do t'ju ftoj tani të ndiqim së bashku reagimin e dieshëm të kryeministit Gruevski në Kërçov, ku ndër të tjera ka denoncuar atë që e ka konsideruar si kthime të diasporës së shqiptarëve për të votuar në këto zona. E ka denoncuar ashpër madje dhe ka thënë se nuk do të lejojë që të ketë në Maqedoni një Shqipëri dhe Shqipëria etnike nuk do të ekzistojë kurrë këtu. Ta ndjekim. Слушам деновиве од кичечани дека имало муавет и дека размислувале и за тоа да праќаат по пошта пасоши и лични карти, па тука некои со туѓи лични карти од диаспората да гласаат во име на некои албанци што одамна се иселени. Драги пријатели, сакам да им порачам дека тоа нема да им помине, нека не се обидуваат. Тука не две, не четири, 16 очи ќе се отвораат на 24 март. Преку глава ни дојдоа овие притисоци и закани од Дехаревци, од Меджитовци и од сите кои што Македонија ја гледаат како Албанија. И здрави и болни, и млади и стари, и машко и женско, секое домакинство, секој стан, секоја куќа, сите во домакинството, еден по еден на гласање, да им покажаме дека ова било и ќе остане Македонија. Нема да му дозволиме никого Македонија да ја прави Албанија. Ни на него, Фатмир Дехари, ни на Меджити Очаев, кој го видовме деновиве што кажа преку телевизија. Ова не е дел од рамковниот договор. Нека не ни продаваат вакви приказни. Ова нема да пройде. Етничка Албанија во Македонија нема да може ниту сега, ниту било кога во иднина. Ти Зафири вурари че на нчешни дебу сешни кур дегони декларантен за Груевски. Сеш гја тјете пропос се прононцим и një лидери партијак на фушат zgjedhore dhe parazgjedhore. Dhe këtu s'ka dilemë se ndarja territoriale apo organizimi territorial i Republikës së Maqedonisë me ligjin e 2004-s
Bibas të cilit për herë të parë 2005 janë organizuar zgjedhjet lokale në Maqedoni, rezulton me faktin që mbas 50 viteve komunën e Strugës të udhëheq kuadër shqiptar, edhe pse historikisht shqiptarët kanë qenë shumë micati, por për shkaqe politike dhe për shkaqe organizative të ligjit paraprak, shqiptarët nuk kanë mund të menaxhojnë me komunën e Strugës. Atko, ligji mundësoj që deri në zgjedhjet e 2009-s Kërçova të bëj zgjedhje lokale si mas ligjit të vjetër. Ishte çështje marrëveshjes politike që Ali Ahmeti, si çdo herë, edhe asaj herë, tregoj madhështinë e tij që të siguroj dhe të jap sinjale palës Maqedonasë, qytetarit Maqedonasë në Maqedoni, se pretendimet e shqiptarëve në Maqedoni nuk janë ata që i prezentojnë përfaqësuesit e tyre politik, zaten edhe siç e përfaqëson kryetari i VMR-s, nuk është në cilësinë e premierit aty, është kryetari i partisë që garon në gara politike, që ajo të prolongohet deri në vitin 2013. Çështja e komunës së Korçovës nuk ka të bënd drejt për drejt si jo, komune Korçovës me marrëveshje në orë. Shumë lokale. Po çfarë do të thot Gruevski kur deklaron se Maqedonia nuk është Shqipëri, nuk do të lejojmë të bëhet Shqipëria? Ajo është vetëm deklarat motivuese për aspektin e mobilizimit apo thirrjes së qytetarëve që dalin sa më masivisht në votim. Pse në perceptimin e Maqedonisë Shqipëria është një vend i keq? Nuk që nuk do të lejojnë kurrë. Nuk do të thoja ashtu, nuk do të thoja që Maqedonasi si e perceptojnë. Nuk do të thoja që Maqedonasi si qytetar të Maqedonisë ta perceptojnë Republikën e Shqipërisë dhe Shqipërinë si vend problematik dhe si vend të zym për faktin që në numër të konsiderueshëm qytetarët Maqedonas për skaj shqiptarëve të Maqedonisë janë vizitorët më të theksuar të vendeve turistike të pregtetit të Shqipërisë dhe mendimet që ndajmë në komunikimin që kemi, ata kanë konsiderat tjetër për asaj që ka deklaron në fushat parazgjedhore Nikola Gruevski, dhe çështja që pretendon qytetarët shqiptarë të Maqedonisë që në moment janë me punë të përkohshme në Evropë dhe jashtë Maqedonisë, në bazë të kodit zgjedhor dhe në bazë të ligjeve të kushtetutës së Maqedonisë, kanë të drejtën qytetare që të shfrytëzojnë mundësinë e zgjedhjes dhe të jenë të zgjedhur me kusht po që se vinë në Maqedoni për të votuar. Për aspekte teknike dhe financiare, nuk organizohet zgjedhje apo mundësia që qytetarët jashtë vendit në përfaqësi diplomatike të votojnë dhe ardhjën e tyre në Maqedoni s'ka forcë që e pengon. Pra ata do të vinë, do të votojnë. Do të vinë, do të shprehin vullnetin e tyre për komunën e tyre, për qytetin e tyre, për interesin e tyre dhe për interesin e familjes apo pjesës së familjes që e kanë në atë komunë. Dhe s'do mend që komuna e Korçovës, komuna e Strugës si dhe gjithë tjera komunat që janë me shumicë shqiptare meritojnë dhe kanë atë të drejtë qytetare të udhëheqen nga. Do të vinë fizikisht apo siç paralajmëron Gruevski duke dërguar pasaporta me postë dhe letrën njoftime që të votojnë të tjerë në emër tyre? Është bluf politik të konstatohet dhe të vërtetohet se dikush mund të çon me postë pasaportën apo kartën e identitetit për të mund dikush tjetër në emër të tij të voton. Nuk është e mundur ligjisht teknikisht. Është një pavërtet, them, është një truk politik me të cilin sensibilizohet opinioni i Maqedonisë. Por unë do të kisha thënë që kjo deklaratë e Nikola Gruevskit është shumë e mirë për faktin që anasjelltës ndikon të sensibilizoj edhe komunitetin shqiptar, i cili drejt e kupton se ajo është vetëm një thënie politike për të cilën shifet qartë interesi shqiptarëve se duhet të dalin masivisht në vend votim. Në fakt atë thirrje bën edhe Gruevski, të shëndosh, të sëmur, të rinj, të reja, pleq, të gjithë dilni të votoni. Thirrje me katër sy që 4-16. Duhet të jetë një shprehje. Pikë pari nuk i ka as katër, njëri i ka dy sy.
dhe nuk mund me i bërë 16. Dekor, ta te kalojmë të pjesë së vetëm se deklaratë politike. Ju e quani deklaratë politike. Por politika apo jo, maqedonasit bashkohen me njëri tjetrin. Ndërsa shqiptarët në zgjedhjet e kaluara parlamentare për shkak të përçarjes nga 29 morën 25 deputet dhe i krijuan një kosto të lartë faktorit shqiptar. Pikërisht për kësaj përçarje. Përçarje e cila rrezikon gjithashtu t'ju sjell tashmë shumicën në këshillat komunal, në ato komuna ku shqiptarët nuk janë shumicë, si për shembull në Butel, Kumanov, në Resne, ndërkohë që maqedonasit, pavarësisht konfliktit, janë bashkuar. Unë nuk them që janë të përçarë, shqiptarët janë të organizuar në subjekte politike, të cilët garojnë me programet politike, partijake. Garojnë dhe mes veti. Garojnë dhe mes veti dhe është fakt që dhe është e arritur demokratike, demokracisë që për atë fakt edhe sistemi njifet si sistem plural, por për çështje të caktuara, jo rastisht thashtë që në fillim, se Bashkimi Demokratik për Integrim, gjatë pregaditjeve të vendimeve politike, partijake të organeve të partis, pat pru vendim para hapjes së fushatës zgjedhore, që të komunikohet me gjithë subjektet politike shqiptare në Republikën e Maqedonisë, dhe, si që thashtë edhe më parë, në ato vend banime, ku nuk janë shqiptarët shumicë dhe ku nuk mund të pretendojnë për të fituar postin e kryetarit të komunës, të garojnë bashkarisht në listat e këshilltarëve për të mund të fitojnë numër më të konsiderueshëm të këshilltarëve. Këtë ofertë nuk e pranuan partitë politike opozitare shqiptare dhe kjo është çështja për të cilën ata kanë pru vendim dhe ne kemi respektuar atë vendim dhe jemi ballafaquar me procedura dhe me afatet procedurale ligjore që në afat të duhur të dalim me listat dhe me kandidatët për kryetar komunës. Me qenë se vëre se po na ndjekin edhe nga Maqedonia, pjesa shqiptarëve, besoj se po na shkruajnë edhe në faqen tonë të Facebookut të emisionit Tonight Ilvatare, do të doja që me qenë se jemi tek pjesa e bashkimit të faktorit shqiptar, të lexoja disa prej pyetjeve dhe nëse kemi mundësi të japim përgjigje shpejta. Një teleshikues pyet për hir të interesave kombëtare të shqiptarëve. A është i mundur për ju një bashkim politik me PDSH-n? Përgjigja jepet në parim me po ose jo? Po. Ta kemi në plan të parë ministrin kur e thot po. Pa tërë pëse nuk bëhet? Po, nuk është i arsyshëm, është i mundur, nuk bëhet, them për shkaqet vendimeve politike që bin subjektet politike. Pyetje tjetër, regjia të lutem që ka të bëjë me zgjedhjet, që ta kalojmë këtë moment, vurare që kishte edhe zona konkrete që ju kërkonin, pse nuk bashkëpunoni këtu, atje, regjia një pyetje tjetër, po, është shumë e gjatë për të lexuar këtu, pyetja është pse i nderuar ministri ju pyet, ministri i mbrojtjes, jeni me nacionalitet shqiptar dhe nuk keni guxim të ngrini zërin për arrestimin e padrejtë të shqiptarëve dhe incidenteve të shpeshta, por heshtni, kjo është si pasojë e mungesës guximit nga ana juaj? Nëse flitet për guximin personal, mendoj që atë çështje e kam dëshmuar milion herë që nuk më mungon. Reagimit si ministri i mbrojtjes institucionalisht nuk është në kompetenca të ministrit të mbrojtjes të reagon për çështje që ka të bën me kompetencat e institucioneve tjera, gjë që ka ndodhur reagimet e institucioneve përkatëse që janë mbartës të atyre funksioneve nga pala shqiptare, gjithsesi nga bashkëpartiakët dhe gjë që ka ndodhur. Reagimi im institucional ka qenë atje ku është dashur në parlament dhe reagimi im për guximin që duhet ta kem dhe që e kam është detyra ime në Ministrinë e Mbrojtjes për cilën pyetësi qytetari mund të vërtetoj me komunikimin me të punësuarit në Ministri dhe të vërtetoj të kundërt. Qëndrimin. Pyet një tjetër teleshikues, meqense PDSH-ja e mbështet kandidatin e BDI-s në Kërçov, siç dhe ju e përmendët më herët, pse nuk e mbështesni ju kandidatin e PDSH-s në Strug, por dilni me dy kandidatë ndryshëm duke rrezikuar kështu fitoren e shqiptarëve? Ktu dallon fakti në elektorat. PDSH në Kërçov nuk ka elektorat dhe thash që para fillimit të verifikimit të kandidaturave janë deklaruar në mënyrë deklarative për qëllime politike se në Kërçov do të mbështesin kandidatin e Bashkimit Demokratik për Integrim për faktin që nuk kanë elektorat dhe nuk mund të pretendojnë të kenë rezultat të volitshëm po që se dilnin me një kandidat të mundshëm që të ta gjenin. Në Strug, si zakonisht, kanë ngarruar dy subjekte politike shqiptare dhe dy subjekte politike Maqedonës të ndara, praktik në zgjedhjet paraprake 2009, 2005, 96, e kështu me radhë. Fushatat janë bërë që mbështetjen
shqiptarët duhet, apo subjektet politike shqiptare duhet me verifiku në vendbanimet ku është i koncentruar shumica e elektoratit shqiptar. Atë që duhet të them, dhe që është qëndrim i Bashkimit Demokratik për Integrim dhe personalisht qëndrim i Ali Ahmetit, është fakti që është e sigurt se në raundin e parë në Struk nuk mund të fiton asnjëri prej kandidatëve, qoftë ai një Maqedonas, cili do të qoftë prej shqiptarëve. Fakt është që në raundin të dytë do të shkon një kandidat Maqedonas dhe një shqiptar, dhe qëndrimi Ali Ahmetit, qëndrimi i Bashkimit Demokratik për Integrim është se nëse kandidati i PDSH-s ka një votë tepër, gjithsesi është kandidat që do të shkon në raundin të dytë, Bashkimi Demokratik për Integrim pa rezervë me gjithë kapacitetin, strukturën që ka partia, këtë të vihet në dispozicion të kandidat të PDSH-s. Por në raundin e dytë ama. Flasim për raundin e dytë. Sepse për raundin e parë jeni vetë ngarë. Dua ta kaloj dhe moment të njëjtën gjë e presim prej PDSH-s, që nga deklaratat që bëjnë në mediumet në Maqedoni, nuk e konfirmojnë këtë qëndrim të qartë të BDI-s, por konfirmojnë diçka ndryshe. Pra, nëse kandidati në Struk deli PDI-s në qëndrimi është, qëndrimi është të mbështetet konfus, të PDSH-ja. Qëndrimi është konfus i PDSH-s, do të thënë nuk është i qartë se do të mbështesin apo jo. D'akor. Por arsyetohen me diçka tjetër. Mbetemi prapë tek zgjedhjet, sipas zgjasave PDSH-ja do ta marrë Tetovën, Rufi Osmani do rimarr Gostivarin dhe ju do të mbani komunat që keni pasur në kontroll. A mos po shndrohen partitë në Maqedoninë, Parti Krahinore? Tendenca është që të shndrohen në Parti Krahinore, por fakti është që qytetarët do të vendosin se çka do të ndodh me zgjedhjet, edhe atë do ta dimë 24 mars, kur do të numërohen votat dhe vullneti i qytetarëve do të fletë ndryshe dhe besoj që do të jetë ndryshe. Tendenca e arsyetimit ka qenë po përcaktimi krajinor, por në fakt zgjedhjet parlamentare treguan se qytetarët e Republikës së Maqedonisë, shqiptarët në Maqedoni, politikisht janë të ngritur, të vetëdijshëm, se nuk udhëheqin mbiparimin lokal krajinor, por udhëheqin mbiparimin e interesit kolektiv shqiptar në Maqedoni, dhe jo rastësisht në ato zgjedhje kanë dhënë mbështetjen Bashkimit Demokratik për Integrim, për kundër asaj që 2009 Rufi Osmani me shumicë në Gostivar fitoi të udhëheqë me komunën, dhe fakti që në zgjedhje parlamentare ndryshon, do me thënë se shqiptarët janë politikisht, do me thënë, të ngritur, të vetëdijshëm për interesin kolektiv që din të zgjedhin mbi programe zgjedhore ku ka të bëj me zgjedhjet lokale dhe me zgjedhjet parlamentare. Për faktin që në zgjedhjet lokale përskaj programeve partijake dhe kolektive, ka rëndësi dhe ndikim edhe personaliteti ati që garon për zgjedhjet komunale si individ, gjë që qytetarët shqiptarë të Gostivarit e kanë ndjejtë si ndjenjë borxhi ndaj Rufi Osmanit për ndodhitjen e 97-s dhe mendonin dhe e shprehen që t'i japin mundësi që në një frymë demokratike, në një frymë të qetë, të mundet të menaxhojë me komunën dhe të verifikojë se mundet apo jo të udhëheqë me një komunë, gjë që padyshim ne si subjekt politik drejt e pranuam dhe mundësuam që në këto 4 vite me gjitha ofertat e qeverisë, Rufi Osmanit mundet të udhëheqë me komunën e Gostivarit, gjë që nuk është e njëjta me mendimin e shqiptarëve në Gostivar në këto zgjedhje ku opinioni tregon se përcaktimet janë shumë ngushtë përmes kandidatit të BDI-s, ish kryetarit komunës në Zatbetës dhe Rufi Osmanit. E lëm pak garën mes shqiptarëve se pas publicitetit shumë pak minutat e fundit na kanë mbetur, në fakt do të përgjigjeshim shpejt pyetjeve që kanë mbetur. Do të flasim për mënyrën se si po qeveris kryeminist Gruevski në Maqedoninë dhe janë ato shqetësime që ka shprehur për shembull Albin Kurti, do t'ua propozoj pak më vonë, e krahason gati me regjimin e Miloševićit, por nuk shoh një gjuhë po kaq të ashpër dhe kritike të shqiptarëve të Maqedonisë për qeverisjen e Gruevskit dhe për mënyrën se si trajtohen shqiptarët atje. Por pas publicitetit do t'i trajtojmë bashkë këto. Ju ftoj tani ndjekim së bashku dhe doja edhe komentin tuaj për një reagim të Albin Kurtit në lidhje me ngjarjet e fundit në Maqedoni. Qeveritarët shqiptarë në Shkup dhe qeverit nga Prishtina dhe Tirana mjaftohen me ndonjë deklaratë të mefsht, thua se duan ta bindin Gruevskin, që nuk e kanë për një mend reagimin. Në fakt,
Këto dy qeveri, e posaçërisht ajo në Prishtinë, më shumë flasin teksa nuk ndërmarrin asgjë për dëgjuesin ndërkombëtar dhe i ftojnë qytetarët shqiptar për paqe e tolerancë. Veçse për paqe duhet ndryshuar Gruevski as pak tolerant e jo shqiptarët, apo jo? Si mund t'i barazosh palët kur përball janë vënë protestuesit e parë matosur shqiptar me njësitë speciale dhe falangat paramilitare të Gruevskit? Mbi të gjitha, nuk është e drejtë që shqiptarëve të Maqedonisë, shqiptarët e Kosovës që seduruan Miloševićin, tash t'u thonë atyre që ta durojnë Gruevskin. Ka të drejtë Kurti për këtë reagim? Jeni dakord me të? Parimisht çdo një individ, po edhe Albin Kurti, ka të drejtë të ketë mendim ndryshe, mendim individual, por nuk pajtohem me faktin që institucionet e Republikës së Kosovës duhet të kemë për prioritet interesin për të marrë me shqiptarët në Maqedoni, për faktin se shteti i ri i Kosovës ka nevojë të angazhimit të institucioneve të saj dhe bartësive të funksioneve me bisedimet që po i bëjnë me Republikën e Serbisë, pa marrë parasysh të kaluarën e zymë të shqiptarëve të Kosovës në regjimin e Miloševićit. Për shqiptarët në Kosovë është një kohë e kaluar e kryer, e cila nuk mund t'ju kthehet kurrë. Dhe për atë arsye, mendoj që institucionet e Kosovës drejt kanë vlerësuar se çështja e tyre parësore duhet të jetë çështja e ndërtimit dhe së ndërtimit të institucioneve të Kosovës dhe shtetit të ri të Kosovës. Pa dyshim se interesi i tyre si institucione nuk mungon, por ata njohin të drejtën e përfaqësuesve politik të shqiptarëve në Maqedoni që në mënyrë parsore subjektet politike në Maqedoni dhe liderët e tyre të merren me këtë çështje. Pra, po i thoni pak a shumë liderit dhe vendosjes të merret me punët e veta, të mos merret me shqiptarët e tyre. Unë do të thoja që të merret me punët e veta, them, është e drejtë çdo njeri që pretendon se duhet të jetë lider i një subjekti politik diku, qoftë në Kosovë, Maqedoni apo Shqipëri, të interesohet edhe për çështjen e statusit të shqiptarëve kudo që të jenë. Dhe mbi atë bazë, thëmë, është e drejt e Albin Kurti dhe çdo kujt tjetër që pretendon se është bartës lider i një subjekti politik të ketë interes dhe sferë interesi për statusin e shqiptarëve kudo që është, por është mënyra, metodat se si bën, ndryshe vlerësojnë dhe mendojnë vetë qytetarët në Republikën e Maqedonisë dhe në proceset zgjedhore ato qartë përcaktojnë se kush është lideri i tyre dhe si dhe me çka merret. Zoti Ministër, si shpjegohen parregullësitë dhe zbarritjet e rastit Monstra për vrasjen e 5 maqedonasve? Çfarë po bën BDI-ja për të shmangur abuzimin me këtë rast? Çështja e rastit Monstra nuk është çështje zbarimi, është çështje procedurash. Shumë nga pozicioni i Ministrit të Mbrojtjes, përsëri them, nuk mund të pretendoj se i kam të gjitha njohuritë e të dhënave të lëndës, por si që dihet, një pjesë të akuzuarve është e aratisur jashtë Maqedonisë dhe për faktin që rezultoi me arestimin e dy të akuzuarve në rastin Monstra në Republikën e Kosovës, në pah janë procedurat e parapara juridike për të mund të bëhet transferi i tyre dhe të dalin para gjithësisë dhe për këtë aspekt nuk mund të logaritë si zvaritje, është çështje e procedurave dhe i takon më së tepër në sferën e jurisprudencës dhe besoj që ministri i drejtësisë që është... Një një përgjigje... Jo që ju t'ju jep, por du të them faktet më të thukta, më detaje dhe detajet i ka ai si ministri dhe unë nuk mund të them në detaje se cilat janë... Tani jam e bindur që kjo është një pyetje për ju dhe mund të më jepni një përgjigje. Antarësimi në NATO i Maqedonisë ka ngecur vetëm për çështjen e emrit, të paktën në mënyrë formale. Prej disa vitesh kërkohet të jepet ftesa që të bëhet antar, por bllokimi që ju bën Greqia për emrin ju po ju mban peng. A ndjeni përgjegjësi si bashkëqeverisës me Gruevskin për këtë vonesë, për këtë bllokim? Po ne si subjekt politik, shqiptarët si qytetarët e Republikës së Maqedonisë në asnjë mënyrë nuk mund të ndjejnë përgjegjës për këtë çështje, për faktin që çështja e emrit të Republikës së Maqedonisë drejt për drejt ndërlidhet me çështjen e ndjenjes së qytetarëve maqedonas, të cilët zgjidhja e mundshme e emrit korrespondon edhe me ndërhyrje në disa aspekte tjera të asaj çka është emotive, emocionale për qytetarët Maqedonas, është një çështje për të cilën
në esencë duhet ata të vendosin. Ajo që ka është në rëndësi në Republikën e Maqedonisë, shqiptarët dhe subjektet politike shqiptare kanë përcaktuar cilat zgjidhje të emrit janë të papranueshme për shqiptarët. Këtë e di, po në fakt pyetja ime është cili është emri i pranueshëm për BDI-n dhe për shqiptarët? Çfarë versioni do të ishte i pranueshëm? Për shqiptarët është i pranueshëm emri që nuk ka prefiksin ekskluziv nacional. Maqedonas, ekskluziv fetar të përkatësisë vetëm se ortodokse dhe emri i cili nuk rezulton me identitetin dhe identifikimin e shqiptarëve në atë emër. Ato emra janë të përcaktuar drejt dhe institucioneve përkatëse të Maqedonisë ku bën pjesë dhe pjesëtari i Bashkimit Demokratik për Integrim për bisedimet dhe për vendimet që merren janë në komunikim të pandërprerë dhe me faktorin ndërkombëtar dhe për shqiptarët në Maqedoni është i pranueshëm a emër për të cilin do të japin të dipalët pëlqim. I keni dhënë një propozim kryeministit Gurevski një emër konkret? Unë nuk besoj që shqiptarët e Maqedonisë kanë nevojë të japin propozim konkret Nikola Gruevskit apo Maqedonasve në Maqedoni për atë çështje se cili duhet të jetë emri. Me rëndësi është që ai emër mos jetë në kundërshtim me të priturat dhe me vullnetin e shqiptarëve. A mendoni se do të zgjidhet ky problem, ky ngërç që mendoj që mendoj që po për faktin që aktiviteti që bëhet, unë nuk du të ndërlidhi me afat për faktin që ajo mbaret edhe prej vendimeve të institucioneve ndërkombëtare në veçanti të Unionit Evropian, gjithsesi Komisionit të Unionit Evropian, i cili qëndrimin e tij përmes raportit për progres të përmbushjes së përcaktimeve të Republikës Maqedonisë që pason në periudhën prill-maj, do të duhet të japin një vlerësim për Republikën e Maqedonisë dhe aty është e mundshme që të shihet edhe zanafila e zgjidhjes së mundshme mes palëve për çështjen e emrit dhe në kontekst të NATO-s që nga samiti i Bukureshtit 2008 vlerësimi i institucioneve të NATO-s është se Republika e Maqedonisë kriteriumet politike dhe kriteriumet që kanë të bëjnë me standardet e NATO-s i ka përmbushur dhe në momentin kur dy palët do të deklarojnë se kanë gatishmëri dhe kanë gjetë formulën e zgjidhjes për çështjen e emrit, në atë moment për Republikën e Maqedonisë nuk ka nevojë të ketë samit të veçantë të NATO-s për të mund të bëhet ftesa për aderim në NATO, mjafton takimi i ministrave të mbrojtjes në formatin NAC, në thatë pra, s'ka pse pyetet viti tjetër. Po, nuk duhet më pyetet për samit të NATO-s, por mundet një takimi ministrave që mund të ndodhë brenda 24 orëve, 48 orëve nga deklarimi i zgjidhjes së mundshme, të pajtimit të palëve për zgjidhjet mundshme, të bëhet ftesa në një format të tillë të ministrave të mbrojtjes dhe Republika e Maqedonisë. Datë nuk do më jepni se kur mund të ketë një zgjidhje. Po do të ishte e pandershme që unë të manipuloj me datë. Besoj që raporti për progres të Republikës së Maqedonisë që do të vjen nga Komisioni Evropian, do të jetë udhërrëfyesi se çfarë do të ndodhë në vijim me Republikën e Maqedonisë në veçanti nga qershori i këtij viti kur duhet edhe të bëhet ndrimi i kryesimit me Unionin Evropian. Po. Zotë Minister, sa i rrezikshëm është rreziku islamik në Maqedoni? Tendencat për ta prezentuar islamin dhe përcaktimin islam si rrezik në Maqedoni nuk mungojnë. Por tendencat realisht, e kujt? Po tendencat kujdo qoftë ka struktura që pretendojnë për të përcaktuar islamin dhe islamistët në Maqedoni si rrezik për Maqedoninë dhe për rajonin. Realisht rrezik të tillë islami dhe islamistët në Maqedoni nuk kanë për faktin që islami në Maqedoni përfaqëson islamin evropian, gjithsesi oriental, që nuk ka të bënë me përcaktimet fundamentale të grupimeve të ndryshme islamike siç i njohim në botën arabe. Pra nuk ka rrezik real atje. Jo. Përveç se disa urvajtjeve tendenca që nuk vijnë nga brenda, thonë ju, nga brenda e Maqedonisë. Ndoshta nga brenda, ndoshta nga jashtë, por sidoqoftë janë struktura minore që pretendojnë se në momente të caktuara politikisht duke llogaritur që të kenë poen politik, do të thonë, e identifikojnë me atë çka njihet në botë si rreziku fundamental islamik. Zë Gjaferi,
Kjo është një pyetje në fakt edhe spekulative, po edhe e bëjnë shumë akademikët, studiuesit, çfarë do ndodh me çfarë do të jetë Maqedonia pas 20 vjetësh? A i besoni teorive, qofshin ato konspirative apo jo, se Maqedonia do të shpërbëhet dhe se nuk do të jetë ekzistente pas 20 vjetësh? Si Maqedoni, flasim. Po kjo pyetje është shtruar shumë më herët edhe me atë se çka do të ndodh me Jugosllavinë pas 20 vjetësh. Shumë kushtonte se s'do të ndodh asgjë. Për ndodhit që të shpërbëhet, nëse shkëm me konceptin e asaj qka ishin shtetet para prak. Por ajo qka është në moment përcaktimi, qoftë rajonal, qoftë i vendit aty, qoftë global, mendoj që pas 20 viteve Maqedonia do të jetë pjesë e Unionit Evropian, ku konceptin mbi shtetin siç ka qenë mesjeta për konceptin e shtetit nuk do të ketë atë kuptim si që pretendojnë do shta ta njohin apo ta dëshirojnë Maqedoninë sot. Pyetja e fundit doja u lejoj, doja u jap teleshikuzve në fakt ja u drejtojnë. Unë kisha dhe shumë të tjera, po koha nuk na premtoi, arritëm shumë shpejt në fund të intervistës. Nëse vetvendosja në Kosovë dhe alianca kuqezi në Shqipëri vendosin të bashkohen në protestat e shqiptarve të Maqedonisë, cili do të jetë qëndrimi juaj për këtë? Çdo lëvizje, çdo subjekt politik, çdo qytetar, kudo qoftë, mund të ketë vendim për të bashkangjitur një proteste kudo qoftë. Mendoj që edhe shqiptarët në Maqedoni e gëzojnë atë drejtë që të bashkangjiten një proteste të mundshme në Shqipëri, në Kosovë dhe kudo. Mbi gjitha, ai veprim duhet jetë në suazët asaj çka është legjislacioni apo e drejta e protestës dhe të rezulton me atë çka proklamohet për protest. Nëse protesta në nocion dhe në kuptim nuk kupton shprehje e mendimit ndryshe në formë paqësore, besoj që se pengon kush, nëse ajo ndodh që në mënyrë të dhunshme të shprehet sikur që ka ndodhur edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, po edhe tek ne, çështja është përgjegjësia atyre që vendosin që një të drejtë të protestës paqësore të shëndron në dhunë, mban përgjegjësia që e organizon ose që e inicion një proces të tillë të dhunshëm. Pra, nuk do ta prokrahnit. Jo, po të ishte e dhunshme sigurisht jo, por dhe një protestë që vjen nga faktor jashtë. Po nuk mund të thuhet an blok do të prokrahesh apo nuk do të prokrahesh, ai mbaret nga përcaktimi apo nga ajo që është esenca apo shkasa për protestë. Në fund gjithçka përcakton shkasë. Tala Xhaferi, ministri i Mbrojtjes së Maqedonisë, faleminderit që ishit sonte në Tunet. Faleminderit edhe juve. Faleminderit për vëmendjen, nderuar teleshikues, ka përfunduar koha, po do t'ju lë takim të martën në Tunet. Natën e mirë për sonte.